Ashtu siç është edhe përplasja e sistemit drejtësisë që gjetëm dhe që kemi ende me sistemin e drejtësisë që duam ndërtojmë mbi të gjitha pas Vettingut. Sot disa gjyqtarë ishin bërë gati të merrnin vendim për të siguruar këto objekte të palishme. Sepse në tashmë të kthyer në një praktik klientelistë dhe korruptive të konsoliduar, sa herë gjendemi përpara një ndërtimi pa leje, pavarësisht dimensioneve të çuditës dhe të palishmërisë, gjenden gjithmonë disa gjyqtarë, të cilët janë e kanë bërë zakon shkeljen e ligjit për shkak të parasë, të marrin mbrojtje ndërtimet pa leje dhe të ndalojnë institucionet bëjnë detyrën. Ndaj theksoj, kjo është Shqipëria e sistemit drejtësisë korruptuar që duan të pastrojmë dhe përpjekja jonë për të ndërtuar sistemin e drejtësisë që i shërben ligjit dhe i shërben interesit publik, i shërben qytetarëve. Nga njëra anë, institucionet, siç e shihni dhe ju këtu, janë të angazhuara të bëjnë maksimalisht punën për t'i dhënë, siç në rastin konkret, studentëve, po qytetarëve, hapësirat publike që meritojnë dhe që janë mohuar për më shumë se dy dekada. Nga ana tjetër, ne jemi të vendosur të vazhdojmë me më shumë forcë se sa deri dje të gjithë procedurën e reformimit të sistemit drejtësisë. Vettingu është një hap që nuk ka kthim pas, pavarësisht rezistencës së gjithë atyre që në frontin e të keqes nuk duan që në këtë vend të ketë drejtësi.